Situata është shumë e vështirë, ndaj të njëjtin mendim me një pjesë panelistëve aty që ka një revolt qytetare nisur nga ngjarja tepër tragjike dhe rënd që ndodhi të riut 25 vjeçar, askush nuk do donte sot të ishte në vendin e familjarëve të tij për dhimbjen dhe vuajtjen që ata po kalojnë, por të gjithë besoj solidarizohemi me këtë dhimbje dhe me këtë vuajtje. Dhe nga ana tjetër, ajo që ka shumë rëndësi në këtë situatë me atë çka ka ndodhur është drejtësia. Unë të paktën në këtë këndvështrim e shoh dhe jam më afër të analizuar faktorët e tjerë, ka shumë ekspertë dhe panelistë të fushës që mund t'i analizojnë më mirë se sa unë, po besoj ajo çka kërkon sot familja e të ndjerit është drejtësi. Dhe kjo drejtësi nuk mund vendoset me gjithë revoltën e brendshme apo të jashtme të shfaqur nga të rinjt, me protesta të cilat cënojnë protestën paqësorë që mbrohet si nga neni 11 i Konventës Evropian e Drejtave të Njeriut, por dhe nga Pushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Personalisht nuk jam pro protestave të dhunshme, pavarësisht se çfarë përfaqësojnë ata të rinj, pavarësisht se si kanë vendosur ta artikulojnë dhe ta shprehin revoltën e tyre. Dhe ajo që më duhet të them është që rasti i Klodianit, rast shumë i dhimbshëm, nuk duhet parë si një rast izoluar që i përket vetëm shtetit shqiptar. Të paktën nga njohja e jurisprudencës së gjykatës Strasburgut dhe përfaqësimit të shumë çështjeve pranë kësaj gjykate që i përkasin shtetasve shqiptar, ka patur dhe vende me demokraci të konsoliduar, gjë që Shqipëria nuk e ka, që në përballjet midis forcave të policisë dhe protestuesve apo dhe më gjërë, ka patur humbje të pafajshme të jetës, ku gjykata e Strasburgut ka tërhequr vëmendjen dhe i ka penalizuar të shtete përfshi këtu Mbretërinë e Bashkuar, Francën, Italinë, për faktin se efektivët e policisë kanë ushtruar dhunë tej proporcionit nevojshëm, tej nevojës absolute për të mbrojtur rendin dhe sigurinë publike, ku kanë tërhequr vëmendje që hetimet që janë kryer nuk kanë qenë efektive të plota dhe të gjithanshme nga organet e sistemit drejtësisë penale. Dhe ajo që ka merë në si primare, për pak në për nesi pjesë e vogël e shoqërisë civile, është që prokuroria të zbardhë sa më herët, sa më shpejt dinamikën e të gjithë ngjarjes.